Kjo është shkulla e Shahirit i Vesh Brojës. Edhe këtu erdha une me djalin e tij të madhin, ish ushtarin e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. Pe bajmë një film të shkurt këtu, për me e kujtue Ibesh Brojën, se unë e kom pas e jara, ma vjetër se unë e kom, po unë e kom pas shumë jaran se e kom musliman shqiptar qysh duhet të kom. Edhe një herit, shumica nuk e dini, Ibish Broja ka qenë ushtar me Ali Krasniqin. Edhe e konë jarona të fort mes veti. E tashti këtë udhë e mon Naseri, edhe po më vjen mirë që mirë të kon në rregull se flamurat luftës të UÇK-së. Këta janë edhe kushëri të Hashim Thaçit, një mahallë një gjak janë, edhe lumi Ibishi që kalon këta përmrapa. Këta janë pjesët e Shahijet e Ibishit, edhe Shuka e Sharkia. Para 13 vjetë Naser e kum, e kum pas martu djalin e madh, edhe i thash, 5 vjetë thash këtu smet, ki me ardhë, që është është Ali Krasniqi që jam me knu, ti ki me ardhë shtu edhe me knu, po dhe jaran. Tha, 100 djemë nuk martoheshin Broj, ka me ardhë dashëm djalit tanë, e që aty dy kongë që i dënë fort minjet, ka më t'i knu se do herë s'guxojsha me knu në Jugosllavi. E ken katun tem, edhe ja bona, për një kongë më bëjke me sy që i njofti një shpion aty. Ramesh Pjeri, po, tri javë pa e martu djalin, kish pas ndrru jetë. Allah i pastë shumë xhenet. E Naser s'do të bërë qetë, e për të mirë inshallah. Ja që të të mirë, mirë, ja s'do të, s'do të. E Naser, tash, du më të vetë më dhe kushëri me familjen e Hashim Thaçit, ishin një gjak, Me më kallzu pak për historinë e Axhës Haxhi, se du me bo një dokumentar a diçka për ato, edhe qysh jeni kushëri Ibishi, qysh jeni kon me Axhën Haxhi kushëri. Ma komplet mahalla jonë jena të afër. Dhe jena tri bashësh, mahalla jonë janë tri bashësh. Pak ma shumë. Na jena Mulakt, ata janë Tafilovet, edhe janë Hakovet, ose Bilan. Po krejt një gjak. Komplet jena një gjak. Edhe gjithë kena kalu mirë me ta, shkurt keq, kena kena zi. Për çdo rast. E Naser ti je djali i madh i jaronit tem Ibish Brojës. Po. Edhe sa vllazën i ki? Jena edhe tre vllazën i kam unë. Inshallah hajri se. E nderin e një e tjerë ju. E nderi është një. Tash ju jeni kushëri me Axhën Haxhi Thaçi, me babën e Hashimit. Domethënë, tre mbiemna e keni tri Tri lagje. Ishte kena thash tonë. Po. Thash i kena të shkruun, jena në... Do ma thash jem krejt. E Axha Haxhi i kujna u konë? Axha Haxhi u konë i Sinan Idrizit. Sinan Idrizit. Po. E Idrizi i Tafilit. Idriz Tafili. E cili prej tyne, a babgjyshi, a kush i ke pshtu dy herë Drenincën? Ti ke thonë turkit mos me kall çka do thot pare që ka. E tu bën ka mas pare e ka pshtu dy herë pa u kall. Kështu kam Atë mundet me konë Smajl Tafili u konë, do më thonë ky Minxha. i po, u konë qasoj familje ky, e ai u Minxha konë, i Axhës Haxhi. u konë shpijanik i madh, shpijanik i fortë u konë atë kohë, Mhm. do më thonë, në kohën e vet, e flitet qashtu. E, Mixha Sinan u konë nipi Ali Medve, Gjurgjovikit, Po. i Sadik Ramve. Mhm. Edhe qashtu. E kur ka dek Mixha Sinan e ka lënë Axhën Haxhi të vetmin, a? Axhë, Mixha Sinan e ka pos veç Haxhi edhe një qikë. E ky të një me një miq vetin kanë jetu. Kë, jo, ma. Mas, mas vetëm nuk konë ky, se mizën nuk, atëherë janë ko do me mizën. Po te ish kon do, po. Ja gja haxhi që shte ke, tha s'po ta doj me ari as me kanap, krejt që të ullë ku e ki qëta po ta lon ty, tha, mu ma ka lon vetë Allahu e rujt, tha. Po, u konë Asma Smajli. Po me se Mixha Sinan, ja. Po, Mixha Sinan edhe Asma Smajli janë konë vllozën pej none. E jo pi babe, a? Po, do me thonë, Mixha Sinan edhe Asmani. Po. Jo pi babe. Vllozën pi none. Po. Po. Po, po, që. Qashtu e di une. Qashtu. E, na, a jenë konë familje e pasën edhe para luftës? Pa qërbe se jeta është me batica dhe zbatica. Po. Njeri me pasuni herë bjen, herë ngritet. Herë ban pasuni, ka herë bjen për pasunije. Haxhia u kon i vetën. Po. Një ku, fëmini ka pos tonë të vajzë, pa punë, pa seni, ka pos punë, këgja. Sa djem? Gjashtë. Edhe qika? Qika i ka dy. E, po. E, një ku haxhia i ka pos punë këgja hallë. Me pasuni. Po tani, i shkun dhe i dolën djemë jashtë, i dolën djemë. Në Austri e dika. Po, pununi, u ngretën, patën bon kushtet mirë, senet mirë. Se ka vdekë në luftë, ta ha marrë krejt drithin e kishë dhe të shki, e kanë kallë, tha. Ashtu thekë. Qashtu u konë. A gja Haxhi u konë njeri, njeri i urtë, njeri i butë, njeri i dashur, apo? Axha Haxhi u konë njeri i mirë, kojshi i mirë, shok i mirë. Tana, kur gjithë keq ka pas. Kur dyjat, kur sherin po ty me një kohë. Faleminderit. Edhe djemë dikot me njerëz tonë. Njerëz në flasin, ai ku ma pejtuli, jo. Në flasin njerëz, edhe çka si ngjojnë, Po, po. e etiketojnë me fjalë ndryshme çka po i ni une. Po. Do më çka si në vërteta hiq, po flasin që ashtu. U bo kjo se thojnë liria të folë, tash me folë kush çka dojnë që s'ka. Mhm. Ke, s'ke, se kërkush nuk mundet m'ja bo me gisht si valla na ka bo, na kanë mu këta qështu. Është. Po shaj se fjallë birat e gardhit e fjallë të allkit të isnalën. Isnalën. Po te e vërteta, ta ishin konë familje mirë, edhe shqiptarë edhe musliman, edhe axha Haxhi e, di- e di u falë, edhe i bishi baba e qashtu u falë, edhe në konë njerëz mirë, edhe kusharin me zeti. Po. Allahu e mos na losh pa njerëz të mirë kurrë. E inshallah Zoti ka mëshiru në xhenet, si axhën Haxhin edhe i bishin, ja ronin tem se thash portit, keni dashur në katun isha i ri. Në Kudës të nej në rrafsh edhe një pjesë Kudër. Edhe pja baj shaqir grizdën i bish. Ai me shaki kështu, e, ja bon, me sy boni ka njoni, e knoj, po nuk i knoj qysh duhet, kur dolëm, ai jaroni kish marrë kohë, po dha me qu s'moj s'kam benzin. Që ka tunare ku po s'ka dek, ta po kongjë. A oj për i gruaja me Mehmetin. Është mo tu se si o lerë që keni pi basidelis. Pi atje këtu i kum prume. Hak për i zotë zotit. E Allah i pasë me xhenet, e zotë dhe bereqet ty. Që ma puni zotë edhe me orë dhe herë në uti pikshit. U, marë ki më orë apet. Shumë ata që i bani me të mirë. Apet ki më orë. E në verit i bojnë selam kur të vjen në herë.